Pyetja e tyre në polici do të bëhet në një zyrë të posaçme dhe jo në mjedisin ku merren në pyetje me të rriturit. Për këtë qëllim, nga drejtoria e policisë është përgatitur një zyrë për të miturit, e cila garanton edhe regjistrimin e pyetje përgjigjeve, audio dhe video. Me këtë mjedisi krijohen kushtet të miturit që të mos gjendet në presion, as indikuar nga ana të rriturve. E gjithashtu pyetjet përgjigjet e tij dëgjohen normalisht edhe nga prokurori, avokati apo edhe prindi. Sharime të detajuara për funksionimin e kësaj zyre edhe psikologu Altin Nika. Këtu nuk kena xham, këtu kemi sistemin audio-video që kontrolohet dhe monitorohet. Këtu janë të tre postacione, 1, 2, 3, që kanë kufje, dhe këtu munden shumë mirë për me dëgju prokurori, mundet më ardhi çështjes. Pra nuk përfshihen, nuk shkojnë të ajo sal me hyrë një me dal një. Gjithë aktor që janë të interesum, qoft avokati, qoft prokurori, qoft një familjar, munden që ta dëgjojnë këtu. Në sala aty është oficeri policisë gjyqësore dhe psikologu, cilët qëndrojnë në procesin e marrjes së pyetje. Gjithë aktorët tjerë janë ftuar për me ndjek procesin live këtu. Deri sot marrja në pyetje e të miturve është bërë në zyrën e oficerëve të policisë, të cilët janë të trajnuar dhe të specializuar që të punojnë me të miturit. Këto sala janë realizuar 4 të tilla në Shqipëri dhe është hera parë në rang kombëtar që fillojmë intervistimin e të miturve me sistem audio video. Ku është një detyrim ligjor mbas ligjit 37/2017 që është kodi i drejtësisë penale për të mitur. Këto salla janë hap në kujdesin e veçantë edhe të drejtorit vendor të policisë Shkodër, duke pa obligimin që ne të ruajmë me rigorozitet intervistimin, të ruajmë me rigorozitet gjitha ato detyrime ligjore që rrjedhin nga ligji 37/2017 që është kodi i drejtësisë penale për të mitur. Nga sot e në vazhdim, çdo lloj kontakti që ne kena me të miturin që mund të jenë konflikt apo në kontakt me ligjin, ne jena të obligum që çdo procedurë marrjes në pyetje tyre të bëhet me sistem audio-video. Nika thekson se përveç marrjes në pyetje, në mjedisen e drejtorisë së policisë së qarkut Shkodër, i tregohet një kujdes i veçantë trajtimi në përgjithësi të miturve, duke respektuar ligjin dhe të drejtat e të miturve në funksion të edukimit të tyre. Ata për të cilën vendos gjykata që të hetojnë në kushte arrestit, dërgohen në Kavaj, ku është ngritur një qendër e veçantë për trajtimin e të miturve, derisa të dalin në gjyqje.